Një ngjarje pa precedent ka tronditur shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5 vetëm pak orë para nisjes së spektaklit të mbrëmjes. Kristi ka bërë një veprim të papritur duke u arratisur nga shtëpia përmes murit rrethues, pas një konflikti të ashpër fizik me Mirin. Tensioni nisi në ambientet e jashtme, ku debati verbal degradoi shpejt. Kristi, me një shishe ujë në dorë, e ka lagur Mirin duke i thënë: "Do me të pastruar edhe ty?" Ky veprim ka sjellë reagimin e menjëhershëm të Mirit, i cili i është kundërpërgjigjur fizikisht dhe me fjalë sfiduese. "Ha, provoje një herë. Hajde provoje, surrat." Pas kësaj ngjarje të rëndë të ndodhur mesditën e sotme, në shtëpinë e Big Brother VIP, ka mbërritur zarfi i zi që flet për fatin e Kristit në lojë. Zarfi është lexuar nga Selin para të gjithë banorëve. Vëllai i madh ju njofton se banori Kristi Lamaj u largua nga shtëpia e Big Brother. Në takimin e sotëm do të mësoni se çfarë ndodhi. Kështu, mbetet të shihet në mbrëmje vendimi për Kristin. Për informacione të minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.